Me rrugu bëm, por tash ka një hal tjetër. Banorët e fshatit Fushtice ullët në drenas, po thonë se janë të rrezikuar nga shtyllat elektrike që gjenden pranë shtëpive të tyre. Kjo pasi shdëmtuar bazamenti i këtyre shtyllave të betonit e dheu po rrëshqet çdo ditë. Jena në kun, kumune, në keke, ka mas, vesh kanoli fotografoj që lekshin shkëshin. A mos as ka mokra kush ndaj tyne. Të njëjtin hall e kanë edhe banorët tjerë. Kryetari i fshatit tashmë është takuar disa herë me përfaqësues të komunës e Kecit, por askush nuk po ndërmerr masa. Na kena bu kërkesë se shtyllat janë bukur të rrezikuar këtu për banorët e fshatit Fushtice Pashme, po sigurisht për këtë lojën këtu. Në Kec, fajtor për këtë gjendje po e lën asfaltimin e rrugës. Bile, zëdhënësi kësaj kompanie, Viktor Buzhala, bëri me dije se rasti është lajmëruar në komunë e madje edhe në polici. Por në komunën e Drenasit e mohojnë të jenë përgjegjës ata apo edhe punëkryesi. Kjo pasi sipas drejtorit të urbanizmit është kërkuar zhvendosja e shtyllave para fillimit të punimeve, por një gjë e tillë nuk është bërë nga Kecs. Kemë bërë kërkesë para se mu është asfaltu rruga, por endes është intervenu kërgjë. Ato janë të rezikune, më shema të shtylla, edhe atëherë kërë kemë qenë gjatë punimeve, janë kontë rezikune, po firmat kontraktuse nuk janë të angazhune në zhvendosin e shtyllës. Së fundmi, komuna e Drenasit i ka dërguar Kecit edhe fotografi nga rrëshqitja dheut, por ende nuk kanë marë asnjë përgjigje.